شو بوستر من همزة ماتش تي في وين همزة؟ وين أبو بيزي؟ على صوت أنا عندك تيمن الفيديو ترولز تشيشي نكتا توبات شي شو تشتو بي بوا؟ فا تمر كاريكا تشي إني تي بوكتا توبات قادة أنا سميش خونا تي كاريكيا تاش بيقول ني هر لوي يوني أشتو بي كول فيت أبو تنبون جيتا دا تطوصات كنا ميرني دا كنا مشتيك شو هذا كنا مي برزي أبو U vejzi kam im shef i par, unë duna mi gjejt. Qof se tre her e fiton lojn, hum se ha denimin e zhjith kam e nëmari. Të më thama se dina denimin, edhe a kërën e fone që, s'ken është kam e fone më shumë? Si me pësa? Ajde fulli, shka. Ajde, që si të po? Jo njës, jam pësi që me ka kamera, sa më të po hejtë që vejzin definitivisht, që ose do një ollo muzika njerë, Ka njerë shi, ku të nëllë që i visë karo bërë, në shala në shumë shëtë kejtë edhe ka marrë një qanë shumë i fërë në bërë, a më që se do një alo muzika, shkru një në komend, ba. A të që se do një alo muzika, a shumë i fërë më shumë, që me shku me gjitha të cënë. O, ka për të kërë, kamera, fokusere. Fokusere, kamera, që... Zë dam. Hajde. Dishtë një herë kam drejt në pejkë. Yes. Jam e zero, shemi pas pak. Jam e zero. Ka kur jam me... Me pje me gëzi. Jo njës, ka da një shpak. Jo një ka da një shpak, i kum përzi, veç me ka da një shpak. Jo njës, kam jalon një linku në një qaneve në description, se i qeko me mirë 8900 disa. Qështu e godi qish, hinit e subscribe-at e mija, ma kam jalon në description qaneve në atina. Kështu që bam vlog, e ka vesh një vlog në qender e ka po, shkoni pa një subscribe, edhe bërja video të like, bro, i përshin bërja video të mira. Jo, ne, u të lep gol, a jo për të shumë. Moment sa da. Jo, njerës kërë shumë në fundë shumë, me që vizit du të marrë me gjithë, kamera, hajde. Hajde. Shemi pas pak. Jo njerës, vizet e mshej, pasu të po, shto që dhe njëherë, jam lo channel in description, ma ka mejnë ma mirë, që i vështë të vritka. Që shto që e njerë, jam lo channel in description, shko një bërë e kitë subscribe e like, ma nej se të më bëshën subscribe. Ubo, shemi pas pak. Ubo, o? Yes. Dime njo, shemi pas pak, me njëherë. Jam, dhe që të gjithë. Shemi pas pak. Jo njerës edhe qëse që këtë her e gjeje une. Qëse që këtë her e gjeje une. Kjo do me thonë që fitoj edhe ka me moni e zgellë denimin bro. Të pëshini ku përë. Jo, të pëshini ku përë. Më të posë e të qëtë. Qëtë qëtë qëtë. Qëtë qëtë qëtë. Qëtë Ajtë gjej, asen, gjej, asen, unë e të shesë kënë qesë. Sa më të shesë kënë qesë, unë të do për a kamerës. Ba... Ajde! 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 Uo! Kamer në! Kamer së më rejtë për... Yes! Shemi për spak! Jo njerë zërë këtë për videon, e të të rizri post. Êshtë denimi me qëtë me qëtë qëshë shenit që hajtë usaj markera. Asi? Aaaa, flomster! Me qëtë flomster u vejzit me gjiru shumë që këtë të bimë. Ja, u vejzit më bëllë për shuit amë sa Maps TV, bro. A për shkë? Ajë, të për video, no. Kamera e të jabë një tatu fija, bëja. O, të ju po? Shqyre ka flok të shkuvë, ta.
Që kështë e ma vetë duket, a më bëllë gjeshin shumë. Më të livret, se që po? Që një jopi? Kështë një jopi që? Kada pak, që pa jada ajen. Oj, ma, ka mene ma largë dhe fokusohi pak. Ma largë e fokusoje pak. Ma largë grini. Anda. Ma pështivi. A dhe shko kime shko më qëtë? Ja dhe. A dhe ma pështë dhe këtë e të baj të va, të baj të vë në. Të. A dhe shko. Hajde, hajde po. Shok. Jo njerë shime pas pak kur ta përfundojnë a videon. Jo njerë. Faton, faton. Ma me mërë që ka për qikë për dhe. Faton, faton. Pasta dhe me për like, share, subscribe. Shire o bejtën që shdu këtë. Hajde. Mo, mo, më së në. Shime në videon. Më së në me për like, share, subscribe. Shime në videon të jetër.